Rreth 20.000 euro janë investuar në objektin e shoqatës së pensionistëve të Kosovës, donacioni disa kompanive të njohura si Rotary Club Prishtina, Tri Farm, Marigona Residence e të tjera. Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale, Arban Abrashi, tha se mendime në këtyre donatorve kanë arritur të përmisoj kushtet në objektin ku është vendosur shoqata e pensionistëve të Kosovës. Ka ardhur një projekt i cili përmirëson kushtet ditore të pensionistëve të Kosovës dhe të Prishtinës këtë rast, ambiente më të mira për qëndrim ditor, ambiente më të mira për kryerjen e aktiviteteve tyre. Këtë donacion e vlerësoi lart kryetari i shoqatës së pensionistëve Shaban Kajtazi, duke thënë se është mirë kur të moshuarit nuk harohen nga të tjerët. Subjektet në Kosovë, donatorët e mirë, nuk i harrojnë moshën e tretë, por investojnë për ta, të cilët tër mundin, punën, ndjerësën dhe dijen e tyre, investuan të gjitha mirat materiale që sot i gëzojnë tritë. Shoqata e pensionistëve ndau mirënjohje për përfaqësuesit e kompanive që investuan në rinovimin e objektit të shoqatës së pensionistëve të Kosovës.